Kena ardhë me festu festen me ty. U lumshin gamt, u vash zotit moren, u prit rëzikun, e pashi ka kini. Kuj kini se betet e ju. A jemi njerë? Që shka? Këna arë për i bashkë një spukë. A varë, më shka bjurë. Këtë ditë pashkës, me cilë të paketë të shqimore. Zotë ju rujtë, për i zhejtë. Gëzuar pashkës, zotë ju rujtë. Mesi me shnetë. Zotë ju rujtë. Ta urojmë këtë ditë pashkës, ta kaloni gëzuar, e zotë ju rujtë. Mesi me shnetë. Nuk e ditë situatën e vështirë. Ju kena sjell një paketë ushqimore, bashkë me paketën ju përcjell në dhorë imi kofetën e Pashkëve. Zoti ju rujt, me si me thnet, edhe inshallah kalojmë këtë situatë. Faleminderit. Ju rujt i madh i Zot, gëzuar edhe një. Gëzuar po, gëzuar. I na është këtë mos. Po. Kam pas. Ne problem në shëtsin? Jo. Edhe gëzuar edhe poshtë. Gëzuar poshtë. Gëzuar poshtë. Gëzuar poshtë. Gëzuar poshtë.